kalojmë te Ukraina. Pozicioni im pro-rusis. Që të kalojmë te ngjarja aktuale. Që të kalojmë te sot. Pro-rusis pa diskutim fare me fjalë, sepse pa e hyrë shumë. Po domethënë qëndrim koherent. Kalojmë Izrael-Palestina, është normale me Palestinën. Kalojmë me luftën Iran, është normale me Iranin, pra ne nuk ndryshojmë Altin. Unë do të them dhe i gjë tjetër. Pse është kjo zgjedhje gjithmonë? Sepse unë kam atë logjikën e ne jemi një sistem xhungle. Në sistemin e xhunglës, ky sistem ka bazë që i forti mbyt të doptin. Sa do ta zbukurojnë këta me këto formulat e formave të qeverisjes që thonë demokraci përfaqësuese, demokracie drejt për drejt, republika, monarkia, gjitha këto janë llafe. Dhe është e vërtet që vetë Robespierre, Joseph Proudhoni, që është babai anarkist, filozofi anarkist, ai thotë, unë vërtet jam anarkist, thotë, po jam republikan, thotë. Por dhe mbreti, thotë, është republikan, thotë, sepse merresh me jetën publike të njerëzve. Pra këto formulimet që borgjezia i ka bërë me fjalë kapitaliste, imperialiste, i ka zbukuruar etj. Janë vërtet për të fshehur kontradiktën që është themelore e këtij sistemi, që peshku i madh ha të voglin, fiton i forti, madje kjo shndërrohet në një lloj vlere që quhen këta, dhe shef tani meritokracia, të fitoj më i forti, më i miri etj. Dhe kjo çfarë ka shkaktuar? Ka shkaktuar një asimetri të tmerrshme në gjithë botën. Me fjalë zvoglohet gjithmonë më tepër numri i super të pasurve dhe rritet ushtria e madhe e njerëzve që zblejnë dot bukë. Në Shqipëri vlerësohet mbi 40% e shqiptarëve janë në ekskluzion social. Do me thënë janë të përjashtuar, nuk i kenë shesh këta. Që diskutojnë ato paguaj dot dritën, ato paguaj dot energjinë, ato paguaj dot ngrojen, ato marr dot bukën. E japin dhënat që japin këta vetë zyrtarët. Do me thënë, instinktivisht njeri që vërtet lufton, dhe për mua parimi më i madh nuk është problemi se besimtari kujt feje je, apo çfarë filozofie përfaqëson, apo shkenca që ti studion, sepse unë këtë treshen, besimi fetar, filozofin dhe shkencën unë i quaj si një lloj triniteti, që njeriu duhet t'i ketë, t'i forcoj dhe t'i mbajt lidhur me një tjetrin, që t'i shërbej njëra tjetrës, mos jenë në konflikt me njëra tjetrën. Por s'është ky problemi tani që ti se çfarë filozofie, çfarë feje tjera ke. Me fjalë, unë parimin të parë kam drejtësinë sociale ti. Justicia sociale thonë italianët. Unë shoh nëse njeriu i bëhet një padrejtësi, nuk e shoh nga gjuha që flet pastaj, ose nga feja që ka. Kudo në rrugë, kudo që të jetë raport sidomos me shtetin, për shkeljen e drejtave të njeriu, të drejtave më minimale njerëzore, domethënë aty nuk duhet të ketë indiferencë. Duhet të ndërhysh, pra drejtësia sociale është e para, është parimi më i lartë që ne duhet të kemi. Dhe për të kaluar pastaj tek ngjarja e sotme. Tek ngjarja e sotme me fjalë, sepse un kam këtë eksperiencë si në kohën e Spartakut. Spartaku mblodhi skllevrit dikur. Dhe unë me emigrant shumë e marr, sepse kam mbledhur atë masën më të varfër të emigrantëve. Jo biznesmen të suksesshëm që tregojnë këtu. Të larguarit nga Shqipëria. Po të emigrantë të larguarit, por ata që kam patur më shumë vështirësi për të bërë dokumentat, për arsye të ndryshme, të abandonuarit nga shoqëria, por që punojnë natyrisht, por që punojnë në kushte të vështira, dhe jo njeri që ka arritur suksese, siç bëjnë këto politikanë në Shqipëri, thonë, kanë arritur iglitare, kujtun ajo Ana Oksa, pse kanë bërë shqiptarët atë, kujtun, këngëtar, kadia, valtare, muzikane, kujtun e tjera. Se pjesa më e madhe janë populli që shfrytëzohet, populli që punon, janë njerëzit e kantiereve, njerëzit punojnë infermierë, kujtun e tjera. Me këtë shoqëri janë bashkuar atje. Këtë pjesë kam mbrojtur në shesh. Edhe këtë themon, këtu është motori bile. Nëse ti kap këtë, që ti jesh nga në kësaj, ti arrin ndërton dhe gjëra më të mëdha. Ndryshe, këto gjërat e mëdha janë falsitete, Altin. Unë nuk kam dalë ndonjëherë me flamuj, shtyp flamuj, të ngrej flamuj kombëtar. E kupton? Them jam patriot nga jo për racizëm, patriot nga Mirdita, po jo kundër mirditorëve, po meqense është bërë çik në mod kjo e Mirditës. Do kalojmë pak edhe te kjo, pak më vonë. Që jam patriot të gjithë flamuj. Qofse je patriot i vërtet i shqiptarëve, Altin, është shqiptari që lufton për shqiptarin, meqense jemi shqiptar gjithë,
që Ka nevojë për lufton ngjyra. për drejtësi, jo për bamirësia duhet, po për drejtësi sociale. Qofse ti shef që një miku jot, po abuzohet në punë, kudo etj, raport me punë, raporti me shtetin, me drejtësi etj, ti nuk duhet të gëzohesh që ai po shfrytëzohet dhe po shtypet, por duhet të ndërhysh sadopak që të luftosh në këto gjërat e vogla. Me gjërat e vogla ndërtoj gjërat e mëdha pastaj. Më falë se zgjata shumë. Tani që të kalim tek protesta, Po. tek ajo ku ishit ju që u futët dhe u bashkuat te kjo protestë dhe tentuat për të marrë fjalën. U futët aty, çfarë ndodhi? Më thuaj gjithë procesin, si u Po, futët, si shkuat? do të them për në lidhje me protestat. Unë thash për shkak të eksperiencës shumë të gjatë të protestave, sepse në Kuesionin e Romës unë shkurt paktën 400 herë që kam marrë autorizime. Për protestë. Minimumi 400 herë proteste. Mos harro Për sa që vite? për gjithë Që 3 nga vjet. 96-ta. Që nga 96 e këti. Mos harro që vetëm në Reggio Emilia për nxjerrin shqiptar nga burgu dhe nxorën, se ishte i akuzur Ke bërë protestë për shqiptarë që për ta për nxjerrë nga një burgu. shqiptar vetëm, për një familjar, për ta nxjerrë nga burgut pafajshëm, sepse ishte i pafajshëm. Dhe ai ka dalë i pafajshëm saj të protestave të Protestë. njerëzve, të shoqëruar natyrisht dhe me lëvizje administrative, sepse Po. do t'i alternohen, jo. do t'i shoqërosh bashkë, unë jam dakord, ana e presionit me anën tjetër. Dhe për shkak të kësaj eksperience të gjatë, do të thonë unë i di rregullat e protestës. Unë nuk shkoj të prish festën e dikujt, e kupton? Sepse Ose manifestin. nëse këta njerëz nuk i kam prurur unë shesh, nuk i kam organizuar unë, këta kanë një drejtim tjetër që mund të jetë i kundërt me mua, unë përgjithësi dhe nuk shkoj. Unë shkoj nëse shoh gjërat përbashkët aty, duke pasur parasysh pjesëmarrësit, sidomos dhe ata që organizojnë. Nëse shoh që pjesëmarrësit kanë nevojë dhe për fjalën time, që unë mendoj që dikush e do atë fjalën time, unë në çdo protestë përpiqem të shkoj, e kupton? Pastaj nuk shkoj në mënyrë të arrogante. Do me thënë, pyes kush janë ata që organizojnë teknikisht fjalë, në marrjen e fjalëve, dhe natyrisht përpiqem ti bind ata që unë nuk kam ardhur aty me u prish atyre organizimin, por kam ardhur bile që t'i ndihmoj organizimin dhe të ndihmojmë që të gjithë Ose më bashkë. saktë për të qenë më korrekt për të kontribuar dhe ti. Po tek për kjo të gjë. kontribuar, po jo thjesht se unë dua që fjala ime të bëhet patjetër aty, por që, domethënë, të kontribuohet Për dhënë shtys. që ky manifestim protest të rritet edhe më shumë dhe të arrijë objektiva sa më Ky ka qenë qëllimi juaj që ju u shkuat aty Patjetër, pas. domethënë, patjetër. Edhe çfarë bëra, një Po. ditë përpara bisedova me disa organizues. Se kam shkruar disa ditun për ta parë protestën, për pa kërkuar fjalën. Dhe madje nuk e kërkoja se thosha këta ndoshta s'janë dakord që unë të flas. Po pse mendove ti që nuk janë dakord? Po sepse të themi të vërtetën Altin, qofse unë në atë protest them ato gjëra që vërtet unë i mendoj Çfarë do thojnë protestë? E nisim me kështu. E nisim me këtë formë. Çfarë do thojnë ato protestë? ata që më dhanë fjalën. Je njëri i protest, skripteve apo je spontan?